parashikimi yjeve për këtë javë. Dashi, shenja juaj arrin këtë javë diçka fisnike dhe të shenjtë. Përfiton nga forca jote për të vënë rregull në raporte me të tjerët, si dhe puno për të rigjetur ekuilibrin e çmuar në shkëmbimet materiale dhe shpirtërore me personat më të rëndësishëm në jetën tuaj. Ky lloj ushtrimi mund mos jetë shumë argëtues dhe shërbyes që në fillim, por do të jetë shumë i dobishëm gjithsesi, pasi krijon shumë pozitivitet rreth teje. Lajm i mirë në aspektin sentimental, partneri është i dashuruar me ty. Temi, lajmi më pak i mirë, por të ke fundit jo dhe aq i rëndësishëm, është se hëna mund të të bezdisë deri nga mesi i javës. Bëhet fjalë për probleme të vogla, por të mërzitshme. Nga ana tjetër, gjërat e bukura do të ndodhin. Mbi të gjitha, rekuperon pak sa energji falë mbështetjes së planetit tënd, afër ditës. Megjithatë, vuani ende nga kontrastet e energjisë. Një herë plot fuqi, herë të tjera më i dobët. Pikërisht kjo luhatje të bën shpesh të jesh i irrituar dhe të largon buzëqeshje nga fytyra. Gjithsesi, gjatë kësaj jave do të të kthehet humori dhe optimizmi. Binjakët, dielli i cili këto ditë të kundërvihet, do të përplaset shumë shpejt me një Jupiter disi të vuajtur që lë gjurmë e ndikon ndjeshëm të binjakët. Me shumë mundësi, të gjitha premtimet që ky planet të ka bërë në qershor, do të ngele në vend për të realizuar më në fund gjatë janarit. Gjithë kësaj situate, disi delikate, i shtohet dhe dielli, i cili duke disi shkurajues. Si kur theksohet fakti se mund të ngele shtat dhe mjaft i zhgënjur nëse krijon shpresa shumë të mëdha dhe ke pritshmëri të larta. Pifre fantazist dhe i realist, kjo ndihmon. Kaforja, në përgjithësi java do të jetë mirë. Janë të shumë planete që reshtohen në favorit.